Birë në Nabir, 4.646 metra pa leje, në qendër, mendo ç'a keni bërë në periferi në 22 vite që qeverisni Tiranën partia socialiste. Sa ata të tjerët, 10 e kanë pas, vetëm kjo s'ka dini të ndërtonin. Për fatë keq jo, Skerdi, edhe pse me sa kuptohet, përderisa na drejtohesh ju që e qeverisni, do më thënë je i pjesës tjetër, s'ka problem. Jo. Ata tjerët kanë bërë rrumpallën më të madhe të kontinentit tonë dhe një nga rrumpallat më të mëdha të planetit tonë, krahasueshme vetëm me favelat në Amerikën Latine.